Feta, këngëtare njohur Blero, ka bërë së fundmi një bisedë me banorën tjetër të shtëpisë, Alba Vukajn. Ai është prehur se nuk ka hyrë brenda shtëpisë Big Brother VIP Kosova për të marrë vëmendje pasi ka kohë të gjatë që është pjesë e showbizit. Gjithashtu ai thekson se është hudhur brenda në mënyrë që njerëzit të njohin një anë tjetër të tij. Nuk kam dashur të marr vëmendje se fundi a fundit fal publikut ose fansave ose muzikës time. Çështja e vëmendjes ka qenë pjesë e jetës time që 20 vjet. Unë për vëmendje nuk jam futur, shpreh ndër të tjerë ai. Krijuesi i hitit Fotografia, Matej Shtoi, duke marrë parasysh të kaluarën time, u desh që të futem brenda që është formati i jashtëzakonshëm për të më njohur. Fundi a fundit njerëzit vendosin, është sfidë se njerëzit e kanë jetën e tyre. Kanë dëshirë të na njohin dhe kjo është diçka tjetër.